Vendimi i gjykatës themelore për caktimin e masës së paraburgimit prej 30 ditësh për të arrestuarit në aksionin e djeshëm të Oleksit dhe policisë së Kosovës vlerësohet i padrejt nga avokatët mbrojtës. Në raport me zotin Nuka nuk ka asnjë arsye ligjore që të caktohet masa e paraburgimit. Nuka nuk ka tentuar, nuk ka ikë, po ka bashkëpunuar vazhdimisht me organin të drejtësisë, nuk ka asnjë arsye që edhe në këtë rast të caktohet çfarë do lloj mase kufizuese, mas pa po mase paraburgimi, sepse ai ka dhënë provat më pashme për besueshmëri se do të bashkëpunojë me organin të ndjekjes. Avokati i deputetit Azem Syla, Tom Gashi, thotë se aksioni i policisë e Oleksit i përkrahur edhe nga policia e Kosovës është spektakël medial. Thekson se përmes aksioneve të tilla e Oleksi po synon të zgjas mandatin e tij në Kosovë. Se të them spektakël, me qenë se tani po dihet që janë të involvuar rreth 51 të 200, do thot në këtë rast si quhen prokuroria e Oleksit të krimit të organizuar, dhe duke e ditur se e Oleksit ka saksisht edhe 51 ditë të qëndrimit Kosovë, do thot deri me 14 qershor të këtij viti, atëre po del që vetëm nëse ata punojnë sikur Superman, për arsye se nuk mund t'i kryjnë hetimet në këtë rast penal, dhe sigurisht që dëshiroj që të paraqesin në Bruxelles se një prej arsye për qëndruar Kosovë mund jetë edhe kjo njën për shkak se është përfshi edhe ish komandant i shtabit përgjithshëm të UÇK-s zoti Azem Syla. Gashi thot se klienti i tij Azem Syla është jashtë vendit dhe do të paraqitet vetë në prokurori sapo të kthehet në Kosovë. Unë kam folë dje disa herë me te, a i ka treguar, do thot ka thënë se është në një pushim i cili më herë ka qeni i aranxhuar, a i ka biseduar edhe me zyrtarë të policisë e Oleksit, dhe ka thënë se shumë shpejt do të kthehet Kosovë dhe përballet me këto pretendime, a e konsideron vetën të pastër, do të thotë nuk di ka ata pse pretendojnë në mënyrë të tillë se ti kinë se që dhe ditë tash në ikja, por nuk mund të gjindet, por unë besoj se kjo është një spektakël i radhës si e Oleksit, nga se dëshirojnë që të thojnë, dëshirojnë që të pretendojnë se policisë Kosovës nuk mund t'i besohet asgjë, dhe kjo ka më tepër të bëjë me fillimin e arshëm të punës së gjykatës speciale, që dëshirojnë që edhe me këtë të tentojnë ta bindin Brukselin se gjitha kompetencat ekzekutive duhet t'i mbajë Euleksit, duke përfshirë edhe policinë e Euleksit. Ndërsa avokati Tahir Reca i thotë se personat e apostrofuar si të dyshuar nga Oleksi për vepra penale janë viktima të procesit të liberalizimit të vizave. Dje kryeministri ishte në Bruxelles për të biseduar lidhur me liberalizimin e vizave për Kosovën dhe mund të jetë që kjo të ndodhë njëjtën ditë në mënyrë që kryeministri të paraqes në Bruxelles argumente se në Kosovë është duke u luftuar krimi organizuar dhe korrupsioni. Konsiderohet se këta janë të viktimizuar. Hetimet për 40 personat e dyshuar për vepra penale e Oleksi ka filluar me 10 prill të vitit 2014. Prokuroria pretendon se këta persona në mesin e tyre edhe deputeti i Kuvendit të Kosovës Azem Syla gjatë vitit 2002-2006 kanë kryer vepra kundër ligjore.